Shtetet Bashkuara të Amerikës do të mbështesin Ukrainën duke ofruar avion luftarak të avancuar F-16 dhe gjithashtu do të sigurojnë trajtimin e pilotëve Ukrainës. Një zyrtar i lartë i shtëpisë së bardhë tha se presidenti Biden kishte vënë djeniu udhëheqësit e gështatës në Japoni për vendimin. Presidenti Volodymyr Zelensky, i cili ka kërkuar avion luftarak për muaj të tërë, tha se ky vendim i SBA-s do të fuqizojë ndjeshëm flotën ajrore të Ukrainës. Miratimi i këtij vendimi do i hap rrugën dhe vendeve të tjera të eksportojnë avionet e tyre luftarak. Zelenski përshëndeti atë, që ai e përshkroi si një vendim historik, duke shtuar se ai priste të diskutonte zbatimin praktik të planit në samitin e G7-s në Hiroshima. Kryeministri i Mbretërisë së Bashkuar, Rishi Sunak, shkroi në Twitter: "Mbretëria e Bashkuar do të punojë së bashku me SBA-n dhe Holandën, Belgjikën dhe Danimarkën për të siguruar Ukrainës aftësinë ajrore luftarake që i nevojitet." Danimarka gjithashtu ka njoftuar se tani do të jetë në gjendje të mbështesë trajnimin e pilotëve, por nuk konfirmoi nëse do dërgonte ndonjë avion në Ukrainë. Forcat ajrore të Danimarkës kanë 40 F-16, rreth 30 prej të cilëve janë operacional. Ndërkohë, disa vende anëtare të NATO-s janë shprehur gjithashtu shqetësimet e tyre se dorëzimi i avionëve në Ukrainë do të shihet si përshkallëzim i luftës, duke rrezikuar një konfrontim të drejtpërdrejtë me Rusinë.